Ju përshëndes të gjithëve, mirë se vini në edicionin e orës 16 këtu në ekranin e Ora News. Do të shkojmë në hapësirën e intervistës për këtë hapësirë informative. Me mua në studio është Zoti Lefter Maliqi, deputet. Përshëndetje dhe mirë se keni ardhur. Mersi. Keni kundërshtuar ligjin e ri të qeverisë anti-KÇK. Ju mendoni se ky ligj është i keq apo nuk ka vullnet qeveria dhe po bën shumë me këtë çështje? Në radhë të parë, gjej kënaqësinë që t'ju uroj juve suksese edhe gjithë medias për pasqyrimin transparent të gjithë aktivitetit politik, por du t'u jap edhe lajmin e parë që sapo erdha nga protokolli i kuvendit të Shqipërisë, ku depozitova kërkesën e dytë për interpelancë urgjente me firmën e 7 deputetëve që duhet bëhet brenda 4-5 ditëve në seancën e radhës me ministrin e rendit Leshaj, duke marrë shkas nga ky ligj antikushtetues i KÇK-s, por edhe duke marrë shkas nga situata e rënd kriminale në vend, pasiguria totale, vrasjet, krimi organizuar, trafiqet, ku dhe mediat prestigjioze dhe shërbimet e huaja inteligjente, me fjalë ka vënë vendin ton përballë fakteve konkrete, siç është Raj Treshi, media më e madhe Bild në Gjermani, por edhe më e madhe në Europë, apo dhe faktet e tjera, statistikat që kanë ardhur, qoftë në Eurostat, qoftë edhe në faktorët e tjerë ku e cilësojnë Shqipërinë si vendin më të korruptuar në rajon edhe në Europë. Kështu që ka plot lajme, bile lidhur me këtë, unë sot pata një interpelancë shumë të fortë me ministrin e drejtësisë, e cila jo vetëm që ka postin e ministrës së drejtësisë, por ka dhe një detyrë për taks sportsë në Thonjza, apo zëdhënëse e qeverisë. Me fakte konkreta, lidhur edhe me këtë KÇK, unë denoncova apur se çfarë ndodh në sistemin e burgjeve, me fjalë një pasiguri, apo qoftë edhe veprimet korruptive, abuzive të drejtuesve, dhe për këtë pra, ju keni ngritur akuza kundër drejtorit të gjithë. Po, sigurisht, besoj që nesër ose pas nesër, në bazë të raporti përfundimtar, unë do të drejtojmë organeve të prokurisë dhe kryesisht SPAK-ut për shpërdorim dhe abuzim detyre me fjalë të drejtuesve të burgjeve, njëkohësisht indirekt edhe ministres së drejtësisë. Dhe kjo transparencë bëhet për publikun. Dhe lidhë me pyetjen tuaj për KÇK-n, ky ligj me të gjitha parametrat, një nismë e tillë merret në rastet e emergjencës kombëtare ose një rast kur vendi është në emergjencë. Faktikisht vendi është në emergjencë, por zoti Leshaj sot në parlament në një interpelancë dhe unë ju kundërvura me deputetin Roshi, tha që vrasje ka më pak se në 2019-ën, rendi dhe siguria është në rregull, kur rendi dhe siguria që nga në rregull, pse du të kalon dhe ky anti ky ligji i KÇK-s? Deri dje ky ligj, si pas kryeministrit të rilindjes, kreut të KÇK-s, që s'ka lidhje fare me Partinë Socialiste, s'ka lidhje fare me interesat e shqiptarve, deri dje akuzon të gjyqtarë dhe prokurorë për KÇK, kurse ky ligj si kap fare prokurorë dhe gjyqtarë në Thonjza, si shtot kryeministri, por kap gjasme, do e toj, të dënuarit, pasurit e tyre, ata që janë në etim, apo ata që janë në kërkim e tjerë, dhe i jep kompetenca antikushtetuese, antiligjore, policisë shtetit, ndërko që kjo është drejt për drejt kompetence organeve të pavarur drejtësisë, ku Bashkimi Evropian dhe Shtetet Bashkuara Amerikës investuan miliona lek edhe hero me fjalë për të bërë një sistem drejtësie të pavarur në Shqipëri. Dhe po ta shikoni dije, kryeministri na ka nxjerrë një dy video duke bërë stërvitje forcat e ligjit të policisë me maska dhe duke vënë rresht dije, po dije, duke vënë rresht edhe antarët e SPAK-ut. Pra, me këtë rast ai tregoi që ky SPAK s'qen nga i pavarur. Pra ky SPAK do marr ka urdhra nga policia, nga Leshi, nga kryeministri gjithë me radhë. Atëre, për ta kuptuar gjithë shqiptarët ç'është KÇK-ja. Në qoftë se ky, unë e thash sot ironike me ministrin e drejtësisë, thash që më vjen keq, por peshku është qelbur në koka dhe plagët e kalbëzimit kanë kapur gjithë trupin. Që do thotë, ky peshk i ngordur tashëm duhet rrëzuar me votë, me reformë, duke plotësuar kushtet e Bundestagut në mënyrë që vendi të jetë më i lirë. Dhe ky peshk i kalbur, ky ka kalbëzuar gjithë rilindjen, por jo Partinë Socialiste. Partia Socialiste ka socialistë ndesh të zhgënjur dhe në qeveri 2-3 ministre në Partinë Socialiste të tjerë s'kan lidhje fare me radhë. Dhe tani, KÇK-ja e jep autoritet dhe kontribut policisë shtetit, pra merë dhe kontributet e gjyqësorit dhe të SPAK-ut. Unë jam shumë dakord dhe vlerësoj edhe Bashkimin Evropian reagimin e menjëhershëm,
por edhe reagimin e ambasadës amerikane, por do të kuptojnë reagimin e këtyre, sepse ata janë diplomat të zgjuar dhe me një karrierë tepër të madhe në diplomacinë ndërkombëtare. Dhe ata thoshin, mbështesim qeverinë në luftën kundër korrupsionit, por i bënin thirrje që çdo veprim do të jetë në përputhje me organet e reja drejtësisë, me SPAK-un, gjykatat e gjitha me radhë. Pra, dhe unë sot thash, kjo KÇK është ngritur thjesht për të goditur opozitën. E kam thënë përpara dhe në burgjet e Shqipërisë, i kanë mbushur plot me të varfër, të fortët po dalin për shkak të KÇK-s të lidhur me shtetin, të këtyre gjyqtarëve të lidhur me shtetin. Burgjet janë me të varfër, janë me 3 gram drog, janë me energji elektrike, bile madje kanë ata pa patente apo me pije alkolike. Shqyr Zoti po them në gjuhën popullore që dhe Aleksandri Gjokën, këngëtarin e njohur e lanë të lirë mbas dy ditësh pasi e ndaluan për çfarë, për pije alkolike, ndërkohë që shumë mirë mund ta marrin 2-3 orë të dilte pije mbas ligjit, mund të vendosin një gjob dhe të largohet sepse vlerat janë shumë të mëdha. Dhe në këtë rast unë dyshoj. Pse dyshoj? Gjithë shqiptarët do ta dinë KÇK. Qose kjo KÇK e famshme do vërtet që të zbulojë të vërtetën në Shqipëri, atëherë fillojmë nga vila e Surrelit. Në të ardhurat ofshore të bankës apo kudo që ka pas familja Rama. E fillojmë nga ministrat, bizneset e ministrave apo të familjarëve tyre. Në deputetët, bizneset e deputetëve që të ikën mendje kokës, unë e thash para 2 muajsh në parlament pas tërmetit, që thash ju keni aq lekë këtu, sa që të bëni jo një durrës, por edhe më shumë, po i keni të fshehura, jo vetëm në Zvicër, por edhe në vendet e tjera. Pra që do të thotë, ky është një show, shkelje drejt për drejtë e kushtetutës. Këta e kishin ligjin antimafia, çfarë bën? Ligji antimafia po thuaj se këto pika ka. Çfarë bën? Asgjë. Sekuestrim e kot kur ndodhet në një vepre rand në ndërkombëtar të gjitha me radhë. Pra ky është një show, të shikojmë rezultatet, por do goditen disa elementë të opozitës ose kundërshtar dhe këto veprime të showt bën sepse vendi po kalon në zgjedhjet parakoshme. Edhe marrëveshja e tillë është, pavarësisht se unë si deputet prerë të dytë në Parlamentin e Shqipërisë, qendari i Komisionit të Sigurisë Kombëtare, dua që sistemi të jetë majoritar me përballje drejt për drejt, por megjithatë, këta e kanë vendosur që ta lënë sistemin siç është, votat i kanë. Unë kam thënë që dhe opozita e re, pjesa më e madhe, u shërben me vota rilindjes së fashme, sepse një pjesë e deputetëve ka qenë të fundit në listë, pavarësisht se unë jam pjesë e listës, por isha i tretë në qarkun e Beratit, ku kam qenë 3 rresht i tretë në qarkun e Beratit për shkak të mbështetjes popullore, por gjithë kjo është një show. Kemi një krim të organizuar kudo, ja thash zotit Leshaj, në vendlindjen tënde, me snajper, nuk e ka kapur autori, nuk e di kush është autori, e vrau në qendër të Rrëshenit, në qendër të Ropojës vrasje. Nuk dihen kockat e viktimës që rrëmbyen në Kamës. Me fjalë, imagjino çfarë policie kemi ne akoma, jo se s'ka, por të mirë dhe të aftët kanë ikur dhe kanë frikë nga krimi, se krimi komandon, ju e pat një përgjim, por çfarë nuk ka të bildit, ku thoshte që Avdylajt në Durrës emronin deputet kryebashkiak e Meradh. Pa e shikoni kryebashkiakt me zgjedhje munisë. Po tetoni pasurit e tyre. Pse po dalin këta me të shkuar të errët kriminale? Pse janë deri tani 600 veta vetëm të rilindjes që i ka kap ligji dekriminalizimit? Prandaj këtu është për të vënë duart në kokë. KÇK-n e kem parlament, kem parë deputet arrestuar, deputet pa shkollë, deputet me diploma të blera, sa se kanë mbaruar fare, sa që s'din janë analfabet, qofshin ata që ishin dhe këta që janë. Pra ky është një turp i shqiptarëve. Kemi edhe kryebashkiak të tillë, drejtues të përgjithshëm të tillë që unë thash edhe një herë sot me fakte konkrete dhe ministra nuk guxon të thoshte emrin sepse kemi ministra tremuruar nga klanet mafioze pranë Ramës që i kanë frikë këto dhe këta klane komandojnë kryeministrin e Merad. Prandaj edhe lirimi i këtyre të burgosurve VIP që po ndodh kohët e fundit, me fjalë ka të bëjë drejt për drejt me KÇK-n, me lidhjen. I rasti fundit është më se i qartë dhe i sigurt që do thotë i burgosuri është në Peqin. I burgosi ka gjetur gjyqtarin, ka 2 vjet që ka gjetur në Fushkruj. I kërkon drejtorisë përgjithshme të burgjeve, më transferoni me mik, me ndryrë që vetë afër gjyqtarit në Kruj, se duke qenë i burgosur në Kruj, do gjykohet në gjykatë atje. Pas saj kohe, kjo ministri e drejtësisë, kjo drejtoria përgjithshme e burgjeve, kjo policia e shtetit, si nuk e di ka për 1 vit, 2 vjet, 3 vjet që po bëhet ky plan, një të burgosi me burgim përjetshëm, i cili ka kërkuar gjasme të punsohet, pra përfiton nga ulja dënimit duke qenë i punësuar në burg, pra i vendoset në segmentet e burgjeve, përveç kësaj ka kërkuar vlerësime pune të shkëlqyer, sepse në burgje ke doktor, ke dentist, ke psikolog, ke policë, pra i ke të gjithë. Dhe sektori edukimit i policisë shëndetësisë bën një raport dhe thotë ka marrëdhënie të shkëlqyera në burg. Me fjalë këtu të futet ndryrje. Përveç kësaj, mjeku thotë ka probleme edhe mendore, pra do të ulet në dënimi. Dhe përveç kësaj, pra kjo SHKB në burgje, kjo sistemi burgje, ky drejtori i përgjithshëm
nuk e di kaq kohë që ky po përgatitet për të dalë. Përveç saj, institucioni i Ministrisë së Brendshme, antikorrupsioni, ka një institucion të antikorrupsion dhe krimit ekonomik. Pse nuk ka vënë asnjë gjyqtar para drejtësisë, pra që do të thotë, të janë të përgatitur dhe po i nxjerrin të burgosurit vetëm për zgjedhjet e ardhshme. Rama do që të fitojë me krimin zgjedh, por nuk ka për të fituar, nuk ka me parti shtet. Demokracia respektoi dhe vlerësoi sot marrveshjen midis LDK-s dhe vetëvendosjes, që do thotë demokracia e brendshme kjo është. Sa më shumë forca politike në garë, sa më shumë forca politike në qeverisje, i shërben të armës dhe sigurisë vendit. Pse qeveria ndoqi këtë rrugë, kur ndërkohë po konstituojnë institucionet e reja të drejtësisë, që lidhen drejt për drejt me krimet e rënda, siç është SPAK dhe BKH. Mos vallë, po bën qeveria dualizëm midis këtyre institucioneve? Tani, bua më vjen keq dhe shpresoj dhe besoj tek ambasadorja e re e Shtetit Bashkuar të Amerikës, më së shumti, që ta kuptoj më së miri që kjo është një fars, shpresojmë që të ketë një produkt më vonë, por reforma në drejtësi, po thuaj se po t'i shikoni emërimet që janë bërë dhe votimet në parlament, vllai i deputetës, inspektori i lartë i prokurisë i drejtësisë, po kështu kemi të tjerë të lidhur me rilindjen që na kreu i KED-s e gjithë me radhë, pra dhe vetingu i tillë është bërë, gjyqtarët që se cili ka bindje, edhe ju gazetarët keni i bindje në base të fshetë, në base të apur, në votë, dhe gjyqtarët kanë i bindje tyre. Dhe po të shikosh, gjyqtarët që i kanë shërbyrë Partisë Socialiste mbanë, kaloj vetingun, dhe gjyqtarët të tjerë, me fjalë, nuk e kaloj vetingun. Ka gjyqtarët ndërshëm që unë njofë, që janë edhur me fjalë rrugëve, ndërkohë që kanë sakrifikuar e me radhë. Ka dhe gjyqtarë të tjerë që kanë arrestuar drejtues të administratës me prova dhe akoma nuk po jepet e drejta për të qenë pjesë e SPAK-ut që unë e them dhe me emër nuk e kam problem, është Anton Martina i cili ka pasur dhe ka futur prapa ekura të burgosur të përjeshëm dhe zyrtar të lartë qofshin të policisë gjithë me radhë. Dhe kur vjen puna, me fjalë këtu është ndëryrja dhe kapja dhe për ta verifikuar këtë kapje, ne e pam në rresht, nuk mund të vej SPAK-u në krahët policisë. SPAK-u s'ka punë as me kryeministrin, as me ministrin e brendshëm, më rast. Kjo do të thotë që nesër policia do të çojë ty dhe ti bëj veprimet e tua. Pra ky është një turp, por besoj dhe shpresoj që faktori ndërkombëtar, sigurisht që faktori ndërkombëtar vepron, shikon dhe pastaj jep vendimin e tij apo opinionin e tij në me radhë. Megjithatë ka filluar një luftë e brendshme brenda Partisë Socialiste, brenda rilindjes famshme. Bile fundit sot është që keni dhënë dhe ju si media, që ish ministri i brendshëm Sajmir Tahiri ka lobuar tek një organizat me fjalë me ndikim në Shtetet Bashkuara të Amerikës për të lidhur me shërbimet e inteligjence, me departamentin e drejtësisë të rendit dhe shërbimeve të tjera në Amerikë dhe ka paguar 20.000 euro sipas të gjitha medjave dhe portaleve për të thënë atyre me fjalë shkaqet e dorëqes së tij dhe veprimeve të gjyqit. Unë mendoj që këtu është një luftë e brendshme brenda. Pra ju deklaruat edhe sot që ka nisur lufta brenda Partisë Socialiste. Brenda Partisë Socialiste sepse zoti Tahiri do të vazhdojë karrierën politike, ka një luftë brendshme me Erion Velien, por indirekte pak kënaqësi të theksuar me Ramën. Tieni të bindur ju që droga e 2016-s, Raj Tresh i tha 12 fishimin. Po të gjitha dimë që 12 fish, kishte një lazerat kohën e Partisë Demokratike, edhe u mbush Shqipëria gjithë drogë që se mohon dot njëri, u ka pania Mishkonje Tahirit apo e Ramës që ran Divjak, formato se i kishte emrin, dhe kur vjen puna, me fjalë, edhe personi që çoi drogën është i lirë tani, se në Lushnjë kemi krime makabre, në Vlorë kemi 22 të humbur, po këtë dhe të pjesë i interpelancës, kemi krime makabre në Shkodër, kemi krime në Elbasan, në Tiranë dhe kudo me radhë. Pra krimi organizuar, ku ishin këy? Ku ishte shteti Rrëmbenaj? Ku ishte? Pse si kanë parë ato vilat luksoze në Shijake, në Durrës, në Tiranë? Shikoni këtu. KÇK-ja. Shikoni kush po ndërtonte njësia 7 te kodet e liçenit, çan ndërtimesh po bëhen gjigande. Si pastrojnë këto lek, ku i gjen? Vetëm këtu duhet të shikosh dhe me kë janë të lidhur këta, se këta janë të lidhur drejt për drejt me politikën. Se s'kan frikun që të kaloj veting, pse ka frikë na vetingu kryeministri? Vetingu politik do të thotë që të zbulon lidhjet e tua të bashortes, të njerëzve të afërt, ku i ke pasurit, sepse kanë dhe nga këta deputet, ministra, ish ministra, të cilët kanë pasurit të mëdha dhe kanë investuar në Londër, në Amerikë, në Gjermani, e tjerë me radhë, të kushurin të 2, 3 apo të parë të tyre, dhe vetvetiu SPAK-u në jetim në bazë edhe të vetingun politik i zbulon këta. Po këta na vetingun politik kanë frikë. Këta bëjnë qërën vetingun politik policin me 400.000 lek rogë. Ti është për të qeshur. Ndërkohë kanë frikë dhe ratesë i drogës. Pse do të kenë frikë? Me fjalë, kur mua më akuzon njëri që ti je i droguar, pse mos ta bëj testën?
Se kanë frikta. Me fe, këta e thithin mirë mallin, se po flasë gjumë popullore, sepse e thashe dhe sot, e i kryebashkiaku që doli atje, edhe akoma, prandaj kanë ndikim politika, të bëhet test i drogës, për sa bëhet test i drogës, për i ditë, dy ditë, akoma s'pepet përgjigje, sepse këta na show, kalon një show tjetër, na një krim, kalon një krim tjetër, dhe dhe gjitha këto parodi, i ndjenë shqiptarët, por unë jam mëse i bindur, sepse unë vin nga e majta shqiptare, kam mbështetje shumë të madhe edhe të socializme, po sigurisht edhe demokratëve, dhe janë të zhgënjur totalisht në qeverisja vendore dhe qeverisja qëndrore. KÇK është kapësh atë kapësh, i kapit gjitha bashkit, kapit gjitha pushtetet, u bë krye prokuror, u bë krye polit, pa i dha kompetenca gjitha, ky është kreu KÇK-s, nuk ngopen, Shqipëria bëhet për një muaj, po këta s'duan ta bëjnë, Dritura Golli apo Ismail Kadareja thashë edhe sot në parlament, nuk e di kush e ka shprehur nga, jo, Faji Konica, ka thënë që Shqipëria lindi nga Zoti, por po vdes nga politikanët. Ne shpresojmë që Shqipëria mos vdesim, sepse po largohen njerëzit, dhe këtu po vinë Irakian, Sirian, Afganistan, 2 milion shqiptar kanë ngelur, as kanë ngelur, nga 3 milion e sa që kanë qenë, duon të ikin gjithë, dhe kjo është një turp, kjo është një skandal, ne duhet të reagojmë, ne duhet të zgjohemi, na tërmeti, mos të dalim në rrugë, se ndoj tërmeti, po dalim në rrugë edhe këta tiransit, që shikojnë vetëm interesin e tyre dhe unë kam respekt për ta. E peçan dohet e tregu elektrik, po flisin gjithë me radhë, kemi dhe votën, tha. Këtyre, tha, na shkatruan për dy ditë e me radhë. Pra, kanë menin, do të bëjnë ndërtime këta, kanë kapur pikat, se prap do vjedhin këtu, se vunë Arben Ametajnë, a i dutin, përsëri aty në krye. Pse do të bëjnë ndërtime, këta kanë ndërtime, plot Tirana. Letja u marrin këtyre që po bëjnë, që po pastrojnë barat e krimit të organizuar, letja japin qytetarve të tërmetit. Ju keni deklaruar se qeveria po kërkon të sulmoj opozitën. Pse keni dalë në këto përfundime? Kam dalë në këto përfundime sepse kam punuar edhe në pushtet lokal, edhe si deputet, edhe si drejtues policie, edhe si zëvendës drejtori i përgjithshëm burgje, di shumë mirë, dhe po ju bëj juve një, për të parë këtë gjë, po ju them që sa të burgosur, ja në opozita që futën branda qofna të Tastirit, të Bregut Lumit, ku përdor gazi losjes që nuk lejohet, mi në protesta kur sulmojnë institucionet, po jo atje, sa topo, i këshikot e qarkullimi rrugor, vetëm për një verifikim të beshte, gjithë makinat e blokuar, po gjithë në një me test Parti Socialiste në një shofer, me fjallu mbaj përgjësit, gjithë janë të opozitës, për shkak të mos në dyrirë, gjitha me radhë. Edhe në përbulgjit e Shqipërisë që kanë verifikuar, e njita gje. Pra, ky po bën presion biznesit, presion qytetare, presion tjerë, do që të mbaj pushtetin. Sepse jo se do ky, por nuk e lënë ata që e prunë në pushtet, që janë brenda mburgje dhe jashtë burgje, më shumë janë jashtë burgjeve, po janë të ndërthurur njëri me tjetrin e me radhë. Sigurisht që unë e kam thënë dhe përpara që unë kam shumë SMS, kushdo mund t'i verifikoj, që më thonë kujdes me këto deklarata, jetojmë në Shqipëri në një vend pasigurt e me radhë, por nuk e vras mendje për këtë, me fe jetën ta ka dhënë Zoti dhe ta merr Zoti, po e rëndësishme është që të thuash të vërtetën shqiptarëve të cilët e shikojnë përdit. Këta nuk duan ta bëjnë këtë vend, ky vend bëhet nëse ka një vullnet që ose ka demokraci e gjitha me radhë. Zoti Maliqi, për para se të mbyllim, pasi koha televizive do njërë në kufizon, do doja t'ju bëja edhe një pyetje të fundit. Kjo rilindje do rëzuar, pra, si pas qërë do rëzuar dhe si do e rëzoni, për mos mbetur thjesht në një deklarat? Thirrja është jo vetëm ndaj opozitës, por edhe ndaj medias, se dorin të bënin dhe ligjin antishpifje këta, edhe kam besimin që ndryrje faktorit ndërkomtar që më forta që utroqen nxjerrin arsyen si kur e kanë qorë në Venecia, por jam i bej thirrje dhe aktorve, se duhet të prishin dhe teatrin e tërë me radhë, i bej thirrje edhe socializët ndeshën të cilët e din, dhe unë thirrje ime është për të rëzuar të rilindja, unë e bindu që do rëzohet, se zjedhet e parakoshme do të ndodhin, se në qeshorë, se shtatorë, të torë, sepse kjo është marveshja dhe qeveri tranzitore, pra Rama thjesht nuk do t'iki si kryeministër, pra do t'je se ka kryeministër Partia Socialiste që mund të vesh këtë dush aty, por ky që nuk kanë lidhje me krimin, pra po ta shikoni Pandeli Majkon, që e njohim të gjithë, rri aty biletani e ka ulur rresht poshtë. Klosi i Partisë Socialiste ka ulur rresht poshtë aty mban ca tre lindje që s'kan lidhje fare, që s'kan kontribut të Partisë Socialiste dhe këta i ka futur thjesht se nuk kanë ndonjë gjë në dorë, me i ka dhënë ministri pothuajse pa portofol, edhe zëvendës kryeministri sepse nuk kanë ndonjë gjë zëvendës, s'ka asgjë në dorë, vetëm po i la kryeministrin ndonjë diçka. Pra, unë i bëj thirrje të gjithëve, demokratëve të gjithëve në mënyrë që presioni ndërkombëtarve i Bashkimit Evropian, sidomos i Bundestagu Gjerman, vendosja e tyre 7 pikave apo 9 pikave sa ishin, tregon qartë që duhet bërë reforma zgjedhore dhe ajo do praktikuar. Pa se këta duan ndryshimin e sistemit, por që do bëhet. Pra vendi po kalon drejt zgjedhjeve parakoshme, unë uroj dhe besoj dhe i bëj thirrje të gjithë faktorit me fjalë mediatik, intelektual, opozitar në Shqipëri që me votën e tyre të
të zgjedhin, unë jam mëse i bindur edhe dëgjoj shqiptarët që po këtë votojmë, mirë ama i keq, po kemi edhe këtej disa probleme me radhë. Sido që të ndodhin, e rëndësishme është që të jenë disa parti, siç ndodhi Kosovë, siç është në Europë dhe kudo të jenë disa parti në pushtet. Mos të jetë si Erdogani, si Putini, që do ky ta kthej këtë vend, por të jetë demokracia e brendshme dhe përplasje mendimesh e të gjitha me radhë. Vetëm kështu ecet përpara. Zotim Aliqi, unë ju falenderoj që ishit sot në Ora News. Ishte kënaqësi, suksese.